Ata janë paqëndrim. Të gjithë bashkë. Dhe në kushtet e paqëndrueshmërisë, loja individuale i haj. I haj fshin, i grin, ma besok të gjë. I grin, i shantazhon, i vdes. I qënë ambasadën, komision, po i qënë mesajin, të lutëm, i qënë spakun. Komisioni vazhdo, përste i duen votat për çdo gjë që do... Të lutëm, kam do të gjë, në qofë se grupi parlamentar është një bashkësi individesh pa lidhje logike dhe politike, i grinë, si pullet, e kuptoj, manjan. Dhe kjo nuk është më po... Salian, ti thej që më erdi një informacion tjetër të tjetër. Shiko, spari një ka se më vini dhe nga ekspert që mërën me këpon. Spari ka një draft për kodin penal, apo jo? Jemi në parlament, da. Dini gjë ju se që është e drafti? Se unë s'di, jam deputet, për shumë. Jo, e pa qartë është, e kemi trejtuar. E pra, ka një draft, se po konfirmoj që këtu ligjet kalojnë do shtohen dënimet. Tani do them edhe një gjë se shumë e rëndësishme prapë te ky komision. Ky nuk është një komision, po ta kishte këtë objektin për drejtsin, po të kishte objektin, ku diun, për një gjë, hajtë se po diskutojmë, ky nuk dihet çfarë është, se këtë nuk po kuptohet nduket. Ky është një komision që i ka me term, me kështu terma kështu, mirë qeverisja, kundër korrupsioni, pra ky s'dihet për çfarë është. Ja, tre, pra ti, janë përmirësimi, konsolidimi praktikave të mirë qeverisjes, thellimin e luftës kundër korrupsionit, forcimi më të tejshëm i zbatimit të ligjit duke patur kriminë me luftën ndaj korrupsionit. Luftën ndaj korrupsionit i ke kriju, pra, i ka kriju këto institucione të pavarura. Ai ka hapësira që të bëj çfarë të bëj, pse shkoni ju, pra, ti mbyllni këto hapësira. Se tani disi thoni ju, nëse ne shkojmë aty, ne legjitimojmë të, edhe kjo duhet bërë në fakt, se këtu në një shoqëri që të shu, shko aty, jepi ati dhe këtë që ti marri dhe të gjithë institucionet, edhe pasaj themi pse bët gabim. Këtu unë mendoj që shoqëria duhet ta falenderoj dhe kushdo që guxon që të shkojnë atë komision, se mund të shkojnë më, edhe do jemi këtu, prap. Kushdo i shkon, vend e thot që ti e i blerë nga Edi Rama, se po vete ti apësh ati një armë në duart e veta për t'i bërë kërcënime drejtësisë e institucioneve të pavarura, ne themi pse nuk vetë. Po që do bëjmë në atje, se ja ku është komisioni, jemi në të ky mekanizmi dialogut. Din ju të ketë në një gjë aty? Kjo transparenca që ju thoni? Po s'ka më se kjo e ka në moment fundit, thot, po kapa ca, nuk e kuptoni ju që bëhet tu. Po t'kap ca unë dele aty, ti kap si ti kap edhe ti ki kuj muhabet. Si unë ndryshua, se avim një gjë tjetër? Nëse ka një skandal këtu në marrëveshjet mes palëve, është pesëqeshore. U negociuan rezidencën e ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. U firmos nga palët dhe ai me ata që ishin te listat poshtë, vajti korrik ndryshoi sistemin zgjedhor. Ju thoni të vëmë ne të legjitimojmë që luftën ndaj korrupsionit do ta bëjë ky. Qendrimi juaj, Salian. Një sekond, tani, ju jeni kryetari komisionit hetimor parlamentar për Timsin. Para dy ditësh keni patur dhe një seancë maraton, pyetjesh edhe me dritorin e policisë Muhamet Rumbullaku. Çfarë të dhënash keni zbuluar deri tani? Të gjitha mund thuhet ose të gjitha të dhënat që kemi pretenduar, që kemi kërkuar që të faktoj, madje për te pritshmërive që ne kemi pasur në këtë komision. Unë nuk kam pas pritshmëri, po e them për një dokument që nuk është i klasifikuar, po prapë po e them në mënyrë të përgjithshme për të qenë korrekt, që mos po paragjykon hetimin se tikin nga komisioni, edhe kështu kanë ikur, keni parë që bojkotojnë komisionin. Pra, është dokumentuar që persona të caktuar kanë akses pa autorizuar në Teams. Është dokumentuar dhe ka dokument zyrtar që persona të caktuar për ta përfundoj sa ata ç'të gjeni. Jo, nuk e ka zbardh prokuroria këtë. Prokuroria po merret me tjetër gjë, me ndryrjen e paautorizuar në të dhënat e sistemit Teams. Pra po themi dy gjëra të ndryshme. Prokuroria ka në hetim që në godinën ku mbahet për të thënë po them sa më thjesht për publikun, në godinën ku ruhen të dhënat e sistemit Teams, kanë hyrë 8 persona të paautorizuar në mënyrë të palishme dhe kanë bërë kopim të dhënave për t'i nxjerrë, se për t'ia dhënë dikujt, se për t'i përdorur për grupe. Se për t'i fshirë është gjë. U bë them për tek sa e çeshë faktuar. A do arrini të zbardhni qëllimin sepse ja marrë, do të shkoni tek e vërteta. Nuk kam se si e u them dot, sepse po them gjë që është më e rëndësishme, po doni që ndrojmë dhe aty, se po do them. Vazhdo. U bë them që për tek sa e gjëje që e ka prokuroria dhe që ne do vazhdojmë të gjejmë, e kemi të faktuar. A duhet ky ndryshimi i këtij Teamsit për të bërë fshirje të dhënash? Po po ju them, kam me dokument tani, zyrtar të policisë shtetit, që për persona të caktuar, po ju marr kot, Erlam Hilli, kalonin kufiu, keni pasaportë, të bë pasaportën aty, të skanon pasaportën polici kufirit, nga sistemi qëndror i Teamsit, të është vendos që për shtetasen Erlam Hilli, për këtë emër, nuk regjistron asgjë Teamsi. Ja, kjo është vendosur. Këtë është e dokumentuar. Është instaluar kjo në sistem?
Po po themo kap dokument zyrtar tani policisë. Është instaluar pra që sa herë kalon era e LS nuk i nuk i regjistrohet makina kur kalon. Po ja u qartësoj. Persona të caktuar që kanë lidhje me se kanë korruptuar, se kanë misi, se ç'a dreqin dhe të birin, kanë, unë nuk di ta them. Se janë të me lidhje politike, se janë krimi organizuar. Këtë do ta bëjë timi prokuroria. Unë po ju them që e kemi të faktuar që persona të caktuar mundet që në këtë sistem që thoshe nuk fshien, nuk preken e tjere tjere, të hynë në sistem pasaporta dhe mos dalë aty që ku diun, x, y, y, y është person kërkim për shumull. Të mos dalë në sistem që... Pagun legët, Pablo Escobari ka qenë, por nuk ka rëndësi emri, do ne ta zbadhojmë ta bëjmë kështu. Jo, nuk e kam fjalën për ta zbadhuar. Emrat unë nuk dua të arritur emra konkret, pa i zbuluar. Unë nuk dua të spekuloj se cilët janë emrat dhe nuk dua të nxjerr emrat pa sigurinë. Ty të ka rënë, unë kam e kanë faktuar më shumë se sa kërkoja. Ku do shkojnë dhënat? Ti pra u falsifikoka kjo. Ti pra po drejtori. Donet ju them tjetër, se siguria një vend i natës, më çfarë thonë? Donet pra, donet ju them një gjë tjetër. Që të dhënat e sistemit Teams, edhe për shkak të ndryrjeve të mbarshme, blihen edhe shiten online. Si blihen edhe shiten nga kush? Blihen edhe shiten për tani, unë nuk do t'i bëj reklam t'i u them se ku. Po shkon një se janë të interesuar. Ti drejtoj unë në Telegram, e ka gjetë ai që ka hallë, ose unë e kam gjetë për shkak të punës që kam komision. Pra, drejtoj unë i X-it Telegramet, ja u japit dhënat e Teams-it. Se s'do t'i bëj reklam kësaj, se unë jam i detyruar të ruaj disa kështu. Pra, qarkullojnë të dhënat e Teams-it... Po. A ke lek? A do t'a blesh? Sa kushton? Nuk do t'a them tani ku të shkosh edhe sa kushton, po të them që ne kemi arritur që dhe këtë, ta mbledhim ta kemi aty, se është skandal, se po qesh nga çmenduria, do më thëmë. Sa kushton, dhe si sigurisht që është çmenduri dhe do të pasinim. Donit ju them tjetërën, të gjithë emërimet e këtyre tani tjerëve që janë bërë të ky sistemi Teams, janë bërë jo pa pyetur për, jo mal palishmërie, latar, po ju them, keni, se nuk disi ta qartësoj tani për publikun, po ja ju them paka shumë mënyrë të përmbledhur. Është krijuar funksioni drejtorit në datë 25. Këta kanë aplikuar në datë 5. Para se të krijoj vëndë vakant. Si e dinte që është krijuar vëndë vakant? Pjesës rënjë sigurisë. Pra ma thoni pak, se këtu, prandaj, nuk është përgjegjësi e individi kjo. Është në datë 5, është bërë aplikimi, në datë 25 është hapë funksioni. Tani, në datë 27 është bërë emrimi, në datë 19 kanë filluar punë. Ore, si fillojnë ta, si gjenden këta njerës? Pra kanë filluar para se të bëhet emrimi punë? Ore, po që të them që ka bërë? Si ka mundësi që brënda... Keni marë përgjigje nga zyrtarën që keni marë në pyetje për të? I ka marë përgjigje, dhe do t'ja të gjitha kur të bëjë zbardhjen, po jo them të gjitha qaj nuk janë pjesë e dokumentit klasifikuar. Po që kanë thërë më gabim njërzor tani? Ma thoni do të mua të një... Në njëmi rast është gabim njërzor. Tani shtu them unë, kur ke një informacion se ka qenë drejtues institucioni Zoti Manjani, është jurist drejtiku. Ure, të vjen një informacion për këto që u thashon, se ka shkuar një informacion të eprorët. Si ka mundësi që këta nuk kanë vendosë asgjë në lëvizje? Pse? Për të shkarkuar Muçin? Ore, që këta persona të lirët e Muçin, se aji është akoma drejtore, është i pezulluar. A kanë thënë Partia Socialiste e Shqipërisë, për një deri tani, 20 vite më radhë, mbaj një rast që ka qenë me arrest shtëpie në kohën e qeverisjes Berishës, edhe ka qenë detyrë. Bani mend apo jo, thoshin për një drejtor. Po ky është në arrest, është prapër, është i pezulluar, nuk është i shkarkuar. Pse se shkarkon, i vinin vërdallë. Ora, pse se ke marrë dokument nga Drejtoria Standardeve Profesionale dhe nga AMP-ja? Po që pa certifikat ka hyrë atje në mënyrë pa autorizuar? Ora, po ty njëri në një shtëpi, lajmëron policinë. Policia mund mos vi për gjysore, mund mos vi për një orë, po do vita i tjetër kur e lajmërova. Këtu, në një godinë të rëndësisë veçantë, që duhet ruhet me një gjëra, është lajmëruar ministri, drejtori i përgjithshëm, drejtori i AMP-s, drejtori dhe i biri, i kanë lënë për 18 orë atë, dini ju këtë apo jo? Edhe njëri thotë se punon dhe e-maili, tjetëri se punon dhe telefoni, ka njërë aty, më të le ty njëri të guxoj, ty në një godinë në fshatin më tumbur, të vjen policia të telendis të arreston aty. Këta jo vetëm se janë arrestuar, jo vetëm nuk i ka gjithë gjë, i ka drejtorat gjithë aty në përkëmbë. Thara,
Ja, rritë të morët diçka të vlefshme nga dëshmia e... Në të vlefshme se këto? Dritorit të... Shumë, shumë të të treja. Ka rritë, unë po ju them që ne do... E kam kërkuar dhjetë e kolegët, ne duhet të thrasim... Komisionin e Sigurisë Kombëtare dhe Këshillin Kombëtar, kështë të ndalë. Kjo kërën e gjitha, jenin këtu nuk e më shtetë. Praktikisht, tu shtetën e këndorë të gjitha. Mund të kërkoni blenjën e... Si të mbajmë në tani? Ku të mbajmë në tani, këte, më thone? Janë të rënda. Dhe për një vend shtetantar të NATO-s, janë të rënda. Edhe këtu janë dhe të shtetas vetuaj dhënat. Sepse kush do qyën edhe dhe lutë. Sepse kemi... Vetëm për shkurt vetëm, po, që të pjus dhe lapen pasaj. Kemi marë liberalizimin e vizave me saktësin dhe sigurin e timsit. Mëse harrojmë të që është në përfitim qytetarëve. I lem tjerat. I lem të tjerat, se kjo siguria kombëtare nga herë duke sikur është një gjë e madhe dhe kështu e paprekshme. Jo pra jo, me atë siguri, me atë paprekshmëri, ne kemi garantu Europën, Bashkimin Evropian, që kemi informacion të shkëmbyshëm online, në sekond. Pa. Dhe tashmë, ne nuk e japim këtë garanci. Dhe kjo është shumë e rëndë. Gropa më e rëndë e sigurisë kombëtare që mund të ketë ndonjëherë. Okej, Mirela, ti e pyete Salianin edhe sa herë ka ndodhur kjo? Dua të di, në qoftë se kjo gjë ka ndodhur që unë kaloj 5 herë dhe nuk regjistrohem 5 herë që kaloj, apo janë persona të ndryshme? Jo, 5 herë, unë po them. Apo thotë që emri jot nuk regjistrohet fare që ti ke kaluar automatike. Se po shpjegoj për një, ne tani po diskutojmë këtë gjë. Është vrarë personi, por po diskutojmë sa herë ka ngulur thikën. Tani unë nuk di se nuk i kam atë se sa herë i ka, se nuk kam bërë ekspertizë për atë gjë. Po që dua të kuptoj diçka tjetër. Atë, tani po ju them këtë gjë. Për një person, për Mirela Milori, mundet që të kesh kaluar 100 herë, e ke dhënë dhe pasaportën, po si e regjistru asnjëherë. E kuptova. Ti mund të kesh kaluar edhe 2 herë. E kuptoj. Se përderisa sistemi nuk të regjistron. Këtë doja të. Unë nuk e kuptoj dot se sa herë ke kaluar. Pra është në mënyrë selektive. Këtu dua të dal, pra që sistemi në mënyrë selektive më njeh dhe unë hy dhe dal irisht e para, e dyta. Ka hyrë në sistem. Ju jeni gazetarë, apo ju marr prapë me shembull konkret. Mirela Milori është gazetare në punë vetë. Çka lidhet me policinë e shtetit? Kam misi unë me ju, mbase jam ministër. Po t'jam një akses ty është nga zyrat e timsi. Ta keshti, pëse mos e keshti? Akses të server, apo në akses të... Në akses të ta kemë në dhe celular, ja ka dhënë aksesin ministri, apo... Të keshti, ta një kushe ka dhënë, do të gjenë, unë po them gjetjet që nuk janë sekret, dheri tani. Se si janë sekret, janë dokumentet deklasifikuar. Ka pas akses nga jasë strukturës tua. E nuk e shpia jo, të pëse mos e keshti një akses. Kjo se keshti të rëshme e rëna gjithë. Me rëna është këtë tjetra që yna ty dhe nuk të regjistrohet. Ja një një akses nga shtupia. Dhe të lutem që të vazhdojnë. Ja është të pësirë të rëzumë. A e që të përa ti është unë të bëj një projës policie që të sedonë. Jo, po kjo që the aksesit këtë e bërë një drejtojës në sistem. Nuk po e kuptoni prapë. Jo, punoj si policisja. Pritani. Ju shkoni në kufi. Me pasaport. Ose ja ndalu pak të aksesi nga shtëpia. Dhe je person kërkim. Pritani. Ose shpijën e del kushdo pas, s'ka lidhje më me ministrin e pra. E pra, akses nga shpia, pra. Po të them edhe këtë. Rënd sistem. Po për tek sa ju po them është më rënd kjo tjetra, se nuk po e kuptoni. Ma dëgjoni edhe një. Ju jeni se s'duhet marr, po marr emrin për shembull. Pablo Escobar është person kërkim në Shqipëri. Të zemë do ishte shtetat shqiptar që mos merja e më raptu, me qënë se bëtë fjalë për gjë. Është në kërkim. Dhe në sistem, në kufi, nuk kalon dot nëse jenë në kërkim, sepse të dalin të dhënat aty, që filani Pablo Escobar duhet të arrestohet. Ka disa variante se si mund bëhet kalimi i palishëm. A i mund të korruptoj policët aty, edhe ikën. Dhe kjo është ras pas rasti. Këtu e ka përgjegjësinë e i. Por është një gjë tjetër që është më rënd, kjo që po ju them. Pavarësisht se polici kufirit e bën punën dhe të gjithë aty e bëjnë punën e fusin në sistem, pasha sistemi aty deli pas. Sipas dokumentit që kanë informuar reprorët në drejtorinë e përgjithshme të policisë, X persona nuk dalin fare, dalin vetëm punë. Sepse nuk e lëgjon në sistem. Nuk e bën, jo, nuk e bën kërkimin sepse ka ndryrë, ka kapur këtë sistemi, e kupton apo jo? Sistemi më ka gjetur me këtë lart, jo me policën e kufirit. Se këtë duat kuptoj të lutem tani, kemi është kapur sistemi. Admini, ora admini fillestar është kapur sepse janë disa sisteme, serveri është diku serveri mëm dhe ka 1 2 3 4 deri ku shkon gjurma. Se ku shkon? Se ajo lëgjon kushin për të pyetur. Un po ju them, çfarë kam parë deri tani dhe kam administruar edhe vetë si dokument zyrtar. Dhe ky është dokument zyrtar, nuk e them unë.
Po ta thosha unë që kam dyshimet arsyshme që... Pra, e di që mund të abuzoja unë, mund të thosha që këta persona kanë informac... krimit të organizuar. Unë nuk mund të them do të këta. Unë them që ka pas dhe fakti që ka ndodhë një rast, mund të ndodhë në 100.000 rasta. Fakti që ndodhë një rast, mund ndodhë 1.000.000 rasta, apo jo? Ka informacion të shkëmbyrë me agjensi si Motra, Lisbatusa? Ka interes për të... avancuar hetimet e këtij komisioni, sepse ja, gjatë apo ndryret potenciale në këtë sistem, përfshin edhe shtetas tuaj. Që janë dhe shtetas amerikanë. Pra, punojnë sa pasarë... Asë gjë tjetër përveç hetimit që ne kemi të ngarkuar me kushtetut dhe me ligj dhe bëjmë punën. Në mënyrë, ne nuk kemi kërkuar... Ne nuk kemi kërkuar, pavarësisht se unë kam dashë që të ketë edhe ekspertizë, po themi, nga vende partnera, hetimi parlamentar po bëhet vetëm me instrumentat që ka parlamente. Në qofë se ju e kuptoni dhe... Për të qenë qartë. E qartë, për në qofë se ju kuptoni që ky hetim është për te një komisioni parlamentar, sepse në qofë se verifikojnë këto që thoni ju, pa tjetër që ato cënojnë, marrin një tjetër valencë të gjitha këto që tham. Të bëj një seri, kjo që them unë ka dy variante. Dy variante. Jo, që është e rëndësishme. Unë nuk po them një gjë që nga dyshimet e mia të arsyeshme mund të jetë kështu. Unë po ju them kam dokument që vërteton këtë gjë. Ka dy variante. Ose policia e shtetit ka falsifikuar dokumenta brenda, ose policia e ka pasur informacion dhe nuk ka vepruar dhe këtu të gjithë që janë përgjegjësa duhet të mbajnë përgjegjësi. Ose kjo që po them unë, është e vërtet dhe ka ndodhur dhe këto tjerat më radhë. Saljajnë, këtë raport do t'ja qojnë ndërkomtarve, qofte edhe si kur mos t'ja japi taj në parlamentin. Unë kam qenë në kontakt më se partnerët ndërkomtarë për tjetër. Partnerët e kanë shtyrë dhe rritani. Spohë, duhet të them do të këta, sepse kjo ka kaluar në parlamentin. Ja ta mërë Saljajnë se ka ndodhë një pyetje që... Unë për ju them këtë gjë, që me sa unë kam djeni, ka interes që timi parlamentarik se qështje të avancoj. Nga nga tjetër, ne jemi një republik parlamentara, e ka ligji që gjithë raporti përfundimtar do të njoftohet prokurorisë përgjithshme, sepse është lënë prokurori përgjithshëm si institucioni për prokurorit, dhe ajo do të shkojë në varësi të veprave dhe të personave të prokuroria që në të rasti bie spaku. Pra, kush mund tjetë porositësi? Kemi të bëjmë këtu me politikë? Tani këtu pasaj me lartat politikës, me grupe kriminale, me forcat huaja armike? Nëse drejtë tani kam folur profesionalisht edhe përshkak të profesionit, tani këtu po doni, do të bëj politikanin unë, të them emra sa doni. Por të në them, por nuk jam i përgjeshëm për shkak se jam në tim, po kufizohem për të thënë, se nuk mund të ju them që kam për kërë kërë bërej. Unë ditë ju them që këto janë faktat, që emrimet, ja u them me siguri, supozohet që janë të palishme, për që janë prap në regullë, se ta marrin të atëshojnë në përkomisione këta, dhe së dyti, ka dyshime dhe arsyshme, që tim si është në duar të pasigur ta, dy, në sistemin Teams mund të hyet dhe dilet pa u regjistruar. Ende sot e kse dite vazhdojnë kjo? Unë po them momentin që ke qenë, se sot nuk... Sot ne duhet caktojmë një ekspert që po pres përfaqësuesit e Partisë Socialiste. Nuk pranuan, ka një ekspertizë për Teamsin në rastin e ndryrjes të tanishme, të bërë me kërkesën e prokurorisë Tiranës, por që ka bërë prokurorie e posaçme antikorrupsion, të cilën ne nuk e administruam, sepse Partia Socialiste, përfaqësuesit e saj, kërkuan që ne caktojmë ekspertë.